It's all so dim to the comfort. Unë sot falemderit që më ke për zemër. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, si jeni? A u kësuat? A ju ra alarmi? Dora i me gjatë të mban. Mirëmëngjesi, Lindita, Lovlora, Julieta, Festime, Agroni, Nënantie, Prene, Prena, Marsida, Arta, mirëmëngjesi. Ju përshëndes me këtë këngën. Nadje mirë, Julieta. Që so lëndohesh, kur është e flakon zjari, të jem që të mon pranë të je, jam shlirua si shtatin tari. Përëndivim sot për para theja dhe duan të themi mirëmëngjes, Zoti Jezus, mirëmëngjes për këtë ditë, për këtë mëngjes. Faleminderit o Përëndiv, faleminderit që je sovran, faleminderit që je i mirë, faleminderit o Përëndiv që sigurove që të mund të flejmë dhe të zgjohemi. Përëndiv dua të lutem sot, Zot, për gjithë ata që kanë kaj shumë përtes, kaj shumë lodhje në kyçet e tyre, në trupat e tyre, Zot, lutem Perëndi jepi çlodhje. Zot, jepi çlodhjen tënde. Dhe ti thua, e janë tek unë, ju gjithë të lodhur dhe të munduar, edhe unë do t'ju jap çlodhje. Zot, kërkoj çlodhje për trupat e tyre, për jetët e tyre, Zot. Zot, për gjithë aktivitetet që bëjnë në Perëndi, lutem jepi ti çlodhjen, ripërtëritjen. Zot, Perëndit, lutem bekoj, o Zot, familjet, bekoj martesat, o Perëndit, një martese shëndechme, si o fëmijë të shëndechëm, fëmijë të qetë, të lumtur, pa trauma. Zot, Perëndit, lutem kujdeso për gjitha të gra që abuzohen, rihen, Zot,
hidhen, por Zot, edhe në sytë të fëmijëve të tyre. Zot, lutem, bëjo Perëndi që këta fëmijë të ta japin jetën ty. Perëndi i dashur, faleminderit që ti je sovran. Faleminderit Zot për këtë mundësi, Zot, për të ndarë. Faleminderit për këtë mundësi, Zot, për të shërbyer. Faleminderit o Perëndi për këmbulljen. Faleminderit Zot, na mbush me forcë të reja këtë mëngjes, Zot, na mbush me dashurinë tënde, me forcën tënde, Zot. Faleminderit për ngrohtësinë që vjen prej Teje, Zot. Vetëm Ti mund na ngrohësh zemrën, shpirtin, mendjen, Zot, jetën. Vetëm Ti, o Perëndi. Ne të lutem Perëndi, na drejto edhe në fjalën e sotme, Zot, o Perëndi, le të jetë çdo gjë e folur prej Teje, Perëndi, edhe jo nga ne, Zot, por duke e folur prej Teje. Zot, lutem për gjithë ata, Zot, që kanë humbur dikë, lutem mbushëlloja zemrat, Zot, i jepi forcë, o Perëndi, për ta kaluar këtë situatë, sepse Ti thua që asnjë lloj situate, Zoti, nuk na e jep pa ditur që mund ta mbaj, Zot. Ne lutem Perëndi, jepi Zot forcën tënde për të thënë lajm të mirë personave të tyre, Zot, edhe Ti jepi ngushëllimin për qafimin tënd, Zot. Të duam, o Zot, ta adhurojmë, të falenderojmë. Lejmë për para Teje, Zot, sot shëndetin ton, punën ton, Zot, jetën ton, martesa tona, fëmijët tanë, Zot, i lem për para fronit tënë. Në emrin tënë, Jezus, lutemi dhe Ti o Shpirti Shenjtë, dhe ne të gjithë themi, amen, amen. Ardit Marku mirëmëngjesi, Rita mirëmëngjesi, Blerimi mirëmëngjesi. Një gjë nuk e kam kuptuar akoma dhe nuk e di nëse do ta kuptoj në njerë. Si ikën koha në mëngjes? Se si fluturon koha në mëngjes? Nuk e di nëse edhe juve ju ikën në aj shpejt se sa mua. Ti çka ka menduar kohët e fundit? Që asë një herë Perëndia nuk flet me amen, Dori, mirëmëngjesi, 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 motër dilore, mirëmëngjesi. Asnjëherë Zoti nuk flet me dyshime ose me dëmendje. Qose Zoti ta ka vërtetuar diçka edhe të ka folur, Zoti nuk është që ndron mendje dhe thotë dëgjo. O, si ishte kjo? A ishte kjo ashtu apo ishte kjo kështu? Faleminderit Zotit, faleminderit Perëndis që na bën të rinj, na freskon, edhe në kohën e sotme na jep forca të reja, sepse kemi nevojë. Klei, mirëmëngjesi Klei, mirëmëngjesi. Klei është 18 vjeç, edhe faleminderit të gjithë ju që jeni lutur për Klein. Faleminderit. Amen, amen, Blerim. Sot në fakt kam shumë për zemër që t'ju bekoj me dy e Pietrit. Simon Pietri, shërbëtori dhe apostulli i Jezus Krishtit, atyre që kanë marrë pjesë një besim të çmueshëm. Në neve, në ditën e sotme, ka shumë gjëra të çuditshme që po ndodhin edhe shumë gjëra rritje nafte, rritje, vetëm rritje page, do thoja rritje page, amen, edhe rritje page në emrin e Jezus Krishtit. Shumë njerëz në fakt dëgjon edhe sot në mëngjes. Kisha jon ka hapur një faqe që është TikTok, edhe yra thjesht për ta kontrolluar edhe thash, haj thash po shikoj pak se më doli gjumi herët që në orën 5, tash po shikoj pak qa po bëhet. Shumë, o po e le makinën, se o rrit nafta, o po ndodh kjo, po ndodh ajo, po ndodh ajo, po ndodh kjo. Mariola mirë mëngjesi. Amen, amen. Dërgoj letra dashurie. Bravo, Mariola. Edhe shumë njerës në fakt edhe në Ukrajin që po luteshin, por edhe një fëmi të vogël që po hante barë. Dhe me thash shumë gjëra, e kini parasysh juve kur merë telefonin edhe qik, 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 kalon, edhe koha fluturon, dhe me thash thua, wow,
Tani unë 6 futa, kur vajti ora 6:30, edhe pasaj ngrihesh vrap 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 duke u bërë gati. Edhe thash Perëndi, çfarë është një gjë që të na ngroi zemrën, që të na inkurajoi, sepse Zot ti je shkëmbi shpëtimit. Ti je streha jon, ti je mburoja jon, ti je vendi ku ne fshihemi. Edhe isha duke lexuar nga 2 Pietrit. Simon Pietri, shërbëtori dhe apostulli Jezus Krishtit, atyre që kanë marrë pjesë një besim të çmueshëm, sikurse edhe ne, me anë të drejtësisë së Perëndisë tonë dhe të shpëtimtarit Jezus Krisht. Hiri dhe paqja u shumoft për ju në njohjen e Perëndisë dhe Jezusit tonë. Le të jetë kjo lutja jonë këtë mëngjes. Hiri dhe paqja u shumoft në ne, në njohjen e Perëndisë dhe të Jezusit Zotit tonë. Perëndi i dashur, faleminderit që ti thua që të qarat mund të vazhdojnë në gjithë natën, por në mëngjes del dielli dhe del drita. Sot, Jezus Krishti je gëzimi jon, ti je forca jon. Sot fjala jote thot që iri edhe paqja u shumoft në ne, që njohim Perëndin, Jezus Krishtin, Zotin ton. Dhe dim që fuqia jote hynore na ka dhuruar të gjitha gjërat që i takojnë jetës së Perëndishme, me anë të njohjes së atij që na thiri me në lavdin dhe virtytin e vet, me anë të cilit na u dhurua premtimet e çmueshme dhe shumë të mëdha, që nëpërmjet tyre të bëhen pjesë të natyrës hynore, duke i shpëtuar prishjes që është në botë për shkak të lakmisë. 2 Pietrit, kapitulli i parë, vargu 4. Me anë të cilit na udhëruan premtimet e çmueshme. Premtimet e çmueshme. Juve zgjidhni sot ku i doni të shërbeni. Perëndisë Mamonit apo Perëndisë të Universit, që është Jezus Krishti, Zoti ynë. Disa njerëz në fakt në kohën e sotme disa bëjnë Zot punën e tyre. Disa bëjnë Zot familjen e tyre. Disa bëjnë Zot karrierën e tyre. Disa bëjnë Zot marrëdhënien me burin, me gruan. Kurse Perëndia thot, hej, na kanë dhënë premtime të çmueshme që përmjet tyre të bëhemi pjesëtar të natyrës hynore. Pjesëtar të natyrës hynore. Duke i shpëtuar prishjes që është në botë për shkak të lakmis. Kështu që gjithmonë çekojeni veten. Si thuash, e keni parasysh kur kaloni nga aeroporti, ja për shembull Mariola do ta e di shumë mirë që kur bëhet gati që do ikin tek buri i saj në Itali, do kaloj aty te aeroporti. Edhe atje te aeroporti fillojnë edhe thon: "Okej, okay, iqe xhaketën, nëse i ke kështu ato qizmat me në një kështu tel, ose në një gjë që bën pip, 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 atëhere ata thonë ktheu edhe një herë mbrapsht. Hiqe edhe këtë, mos ke në një metal, mos ke në një gjë, të gjithë ju që keni kaluar në aeroporte e dini shumë mirë se çfarë do të thotë. Që që edhe Perëndia thot, hej, qekoje në këto, nëse ka gjëra që ti ke lakmuar, nëse ka gjëra që ti po i lakmon në emrin e Jezus Krishtit, hiqi edhe lerja Perëndis. Pastaj, tamam si ajo vasketa që i vendosni gjërat kur kaloni nga ana tjetër. Përsëri ato gjërat janë tuaja, janë shtes. Por gjithmonë vendin e parë e ka Perëndia, me anë të cilët na udhuruan premtime të çmueshme. Hajde i herë më tregoni çfarë ju ka premtuar Perëndia. Kush janë premtimet që ju ka premtuar Perëndia? Ja do në ikin në aeroport të shtunën. Unë kisha lënë një palqizma me hekur thot edhe i hoqa eca zbathur fix. E lavdi Zotit fix në një herë nëse keni gjëra kështu të hekurta që nuk keni duke ecur me Perëndin, nëse ka shoqëri që po ju tërheqin mbrapa, nëse ka njerëz që ju tërheqin mbrapa në emrin e Jezus Krishtit lerini aty.
Amen, Resmie, ne bekojmë gocën tënde në shkollë, të gjithë fëmijët që janë duke ikur për në shkollë, sot i ruaj, ti bekoj, lavdia e qoftë Zotit. Amen, Mariola na ka premtuar një dasëm në kish. Po e mbajmën shumë mirë. Atje në Vlorë, ku kishim konferencën e parë, lavdia e qoftë Zotit. Aleluja, juhu! Fustanet tani, fustanet. Anita, mirëmëngjes, e shikon, ja dhe një arsye tjetër për t'u dobësuar. Edhe ju, në të njëjtën arsye, duke bërë çdo përpjekje, t'i shtoni besimit tuaj virtytin, dhe virtytin diturin. Nëse keni marrë premtime nga Perëndia, do t'ju tregoj një histori. Është një grua besimi që unë lutem, që Zoti ta bekojë dhe ta ruaj, edhe ishte duke u lutur për fëmijët e saj. Edhe çdo të shtunë neve kishim takim lutja. Luteshim së bashku që në mëngjes, deri në darke. Edhe lavdia i qof Zotit për prezencën e Perëndis, edhe vërtet të dashur, lutja ka fuqi. Lutja ka fuqi, kam parë vërtet gjëra që të ndodhin në përmjet lutjes, kam parë vërtet gjëra që të ngrihen në përmjet lutjes. Lavdia i qoftë Zotit. Lavdia i qoftë Zotit. Amen, gati jemi ne, gati Mariola. Shë që ma thuaj datën fikse, se unë do vi qift? Ma thuaj datën fiks kur është dasma, se unë e kam atë, që quhet, ftesën, unë e kam ftesën qift. Mirëmëngjesi Mimoza, mirëmëngjesi Mimoza, ndue prenga, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Perëndia thot, më kam premtuar, që ati është dhënë çdo pushtet në qiell dhe në tokë, dhe ai do të manifestoj në jetën time, ati qof lavdia për jetë e jetëve. Amen, haleluja, haleluja, amen, Dilora. Shi sa e bukur kjo, Perëndia më ka premtuar që ati është dhënë çdo pushtet në qiell dhe në tokë. Shiko se çfarë, edin, çfarë premtimi për të mbajtur në këtë kohë. Hej, çfarë do që të ndodh, unë e di që Perëndia më ka premtuar që ai është në qiell, është në tokë, ai është në det, ai është në male, ai është, thot, ku të shkoj, unë ku të shkoj, thot, ku të shkoj. Ku të shkoj, unë ku të shkoj, Perëndia është në qiell, në male. Tamam, edhe unë atë po mendonja që të gjithë ju jeni bërë si edhe si të shpisime. Amen. Me mamin dhe me babin. Më të marë buri një herë. Mua më liruar në lidhje me grupin, tani buri nuk më thot asi gjë. Wow, haleluja! Ja çfarë je duke bërë Perëndi, amen, lavdi Zotit. Perëndi i dashur, unë lutem Perëndi për të gjitha përgjigjet e lutjeve. Claudia Margarita Dervishi, mirëmëngjes. Perëndi i dashur, faleminderit për pushtetit që ti i ke dhënë Zot. Faleminderit Zot edhe për gjitha komentet, faleminderit edhe për bijën e Perëndis që na shkruan që ai na ka dhënë pushtet të shkelim mbi gjarprin dhe akrepat. Këtë mëngjes, Perëndi, unë dua që të zgjohemi me një qëllim të qartë edhe me një thirrje të qartë. Gjithmonë kemi thënë, çfarë ka bërë Perëndia? Kurse sot, në ditën e sotme, Perëndi, neve duam që të tregojmë se çfarë ka bërë Perëndia në përmjet nesh. Çfarë ka bërë Perëndia në përmjet nesh. Se si Perëndia na ka folur në zemër ne. Se si Perëndia ka qënë po, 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 edhe jo, jo, jo. Do t'ju tregoj një histori. Një herë isha duke u lutur Perëndis, kaq shumë për një dokument dhe më duke sikur Perëndia tha, okej, mere, si ajo, edin si ato karamele që o ma, dua një karamele, edhe sa herë që është joja, edhe o ma, dua një karamele, edhe pastaj okej, mere, edhe vetëm pusho, se ke zënë që në mëngjes, dua këtë, okej, unë po ta japë. Edhe thash, okej, Perëndi thash, edhe më fol, edhe Perëndia në fakt më foli duke thënë, a më doti mua
Po, Perëndi, ti e di që unë të dua. Amo doti mua. Po, Zoti, ti e di që unë të dua. Amo doti mua. O, Zot, po, ti e di që unë të dua. Tre herë, po, po, po. Edhe pasaj të thosha, Zot, po, a kam dëgjuar unë mirë zërin tënd. O, Zot, po, a kam dëgjuar unë mirë zërin tënd. A ishte vërtet ai zëri jot. Edhe thash, sa të çuditshëm janë njerëzit. Në fillim fare, dëgjojnë zërin e Zotit, edhe Zoti i thot, okej, po. Pastaj thon, okej, Zot, a është prej teje? Dhe të tregoj kështu historinë tamam fare. Në fillim fare, kur unë kam njohur burin tim, edhe kam qenë duke u lutur në fat edhe atë kohë kam qenë kështu në paqe me Zotin, me veten, edhe kam qenë duke e shijuar jetën time, lavdjaj qof Zotit. Edhe në fillim fare kur Perëndia e solli burin tim edhe ishte duke më shkruar, edhe un aho, nuk kam qef që të shkruaj, thash, kështu që t'lutem ta lem një ditë flasim se nuk ri un tani si adoleshentët, hajde shkruaj. Si je? A je mirë? Kur do takohemi? Kur do vish? Kur do kështu? Thash, nuk kam nerva, kështu që do ta lem një ditë që do flasim. E lem një ditë neve që folëm, nuk më pëlqej fare. Edhe thash, okay, po i bëj blok. I bëj blok herën e parë dhe pastaj them, okay, them, tani e di që nuk ishte nga Zoti, unë i bëra blok edhe jam e lumtur, jam e qetë, kështu që lavdi Zoti do pres personin e duhur. Ndërkohë që Perëndia e kishte sjell, po unë isha duke kërkuar këtë princin e ëndrave ose gjërat në jetën time. Uuu, lavdi Zotit, haleluja! Ja, për jemi lutur për Margaritën, për makinën, edhe kanë marë makinën. Lavdi Zotit, tani duhet të lutemi për naftën o Margarita. Për naftën edhe për benzinën. Më pas i kalovi një 6 muaj, pas i unë isha lutur o Perëndi, po ku është personi duhur? Ku është personi duhur? Edhe, dil për kafe këtu, dil për kafe atje, aha. Pas 6 muaj, shumë futem në një kështu adres, Christian Dating, është një faqe e krishterë, për gjithë të krishterët që janë veçarë në të gjithë botën. Sa po futem atje, edhe i njëjti person më shkruan po të thuashti që unë kisha vënë foto, isha pa foto, të kisha vënë kështu gjëra, që jam ky personi, jo, fare. Kur edhe më shkruan i njëjti person, edhe thot, si je, ki kujdes, thot, se jo të gjithë që janë të krishter. Jo të gjithë që thonë zot, kështu që ki kujdes. Mesazhi parë. Thash, po, kush është ky njeri që më thot ki kujdes? Po, thash, hajt faleminderit. Edhe më pas më thot mua, ti nuk je shqiptare. Edhe thash, ku i thua ti nuk jam shqiptare? Po më jepi çika sa adresën të shkruaj, kur shikoj un blok i njëjti person. Thash, oh, si ka mundësi? Edhe thash, si ka mundësi tani? Po, Mariola. O, nuk e di në fakt se po e tregoj këtë histori, po Perëndia e di kujt po i flet, kështu që unë isha përgatitur për dy pjetrin. Po ja, kur del Mariola, ka muhabet tjetër Mariola. Kur u martova unë thot Mariola, të gjithë ju që jeni beqar do martoni në emrin e Jezusit. Amen. Të gjithë ju që keni dëshirë që të martoni në emrin e Jezusit. Të gjithë ju që jeni të martuar, Perëndia t'ja ju gëzoj zemrën dhe t'ju japi fuqi. Perëndia t'ju japi gëzim edhe dashurinë e Perëndis. Ashtu siç ishte një djalë që ishte kaq i lodhur e kishte erdhur nga puna, edhe mami i vet i kishte bërë drekën gati, i tha, hajde zemër, je lodhur, më raft e mira mua, shoqja, hajde të hash se e ke gati. Edhe vjen ai, ulet në tavolinë që do hante ushqim, edhe thot e di çfarë, nuk kam fuqi as ta haj bukë, kështu që po shtrije më mirë. Edhe sa po shtrije djali, edhe vjen një vajzë e bukur. Thot, përshëndetje, thot, kam ardhur të takoj Aleksi. Kam ardhur që të takoj Aleksin. Edhe thot, po, Aleksi është trirë, se ishte i lodhur nga puna, kështu që mduke se ka zënë gjumi. Aleksi nga dhoma tjetër të gjon një zëgoce, zgjohet, edhe thot, oh, thot, Maria, po ti që do?
I thot kjo thjesht erdha për të përshëndetur, se nga që po më thoshe që jam pak I lodhur, nuk ndjehem mirë, kam punuar shumë. Shu që thjesht erdha për të përshëndetur. Oh, po qa do këtu? Edhe ky u I habitur. Edhe pastaj thot, po thjesht kam ardhur për të përshëndetur. Merë quni, edhe ndosë për parsen, edhe I thot, mami thot, qa ka në një gjë që të gatuaj në një gjë të mirë? Thot, ua, thot, po ti s'kishe fuqi më për para, as të haja atë që të kisha për gati unë. Tani, u qove, thot, mame, nuk e kupton ti. Kështu që atë gëzim edhe dashuri të jep dashuria. Nuk e kupton ti, mame. Okej. Vazhdojmë historinë, kështu që gjithë ju që jeni të martuar, Zotit ju japi gëzim, rifreskim në martesë, në dashuri, në fëmijët, perëndia. Do vi dita që edhe, pra do vi dita që do të dëgjoni edhe intervistën e jetësime dhe lëvdia I shof Zotit në gjithë shka që ai ka bërë dhe do vazhdoj do të bëjë. Kështu që perëndia ju ka dhënë edhe juve, çdo pushtet, Çdo pushtet që të luteni për të sëmurët edhe ai do të veprojë. Leta na shkruan psalmi 27:1, por na shkruaj edhe çfarë ka e dashur, që ta vazhdoj çik historinë se pas kam gocat kurioze. Në moment unë e marr në telefon dhe I them unë jam shqiptare. Edhe vetëm I mbyll telefonin. Nuk ishte Okej, Mimoza na shkruan, lutuni për djalin tim, Marion, që Zoti ta çlirojë nga çdo bllokim, ta hapet një punë e re, e bekuar. O Zot, kam besim në ty. Zoti ju bekoftë të gjithëve. Po, Mimoza, do lutemi për Marion. Pa edhe komentin tëm, kështu që ta shikoj. Mariola, mos shiko shumë filma. Duhet të më ule thot princi në gjunje dhe me unas. Mos shiko shumë filma, zgjoh. Edhe më pas, kur unë fillova duke folur, thash përëndi dua një shojnë prej teje, përëndia më dha, përëndi dua një shojnë prej teje, përëndia më dha të dytën, përëndi dua një shojnë prej teje, përëndia më dha të tretën, e thash përëndi të luta, nëse ashtë prej teje, bëje që të vi edhe në aeroport, në aeroport të më thotë që ai ka diçka serioze me mua. Tamam të më propozoj për martesë. Asnjëherë të takuar. Po, thash përderisa Zoti ka bërë gjërat hynore, nuk më duhet të heci sipas historive të njerëzve. Nëse ka marrë konfirmimin nga Perëndia, edhe ai është nga Perëndia, nuk më duhet të heci sipas njerëzve ose sipas ndjenjave, sipas gjërave të botës. Mua më duhet të heci ashtu si që Perëndia do. Kështu që, thash Perëndi, kjo do jetë shenja e fundit edhe unë do them po. Sa po vjen ai, e thot, a dëshiron ti të martohesh me mua? Unë po! Edhe ishte era e parë në jetën time që nuk kisha kështu dyshime ose të menduarit. E para ishte kur kam pranuar Jezus Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar. Pastaj sa shumë gjëra që kam thënë Zot, nëse jetë ti, bëje që të jetë kjo, të jetë kjo. Okej, tani do lutemi për Alexin, se I dhe Mesi, Bushjoka I Alex, edhe do lutemi edhe për Marion. Kështu që hajde të bashkojemi gjithë të bashku, sepse shiko si thot. Për të njëjtën arsye, duke bërë çdo përpjekje, ti shtoni besimit tuaj virtytin, edhe virtytin diturin, dituris vetë kontrolin, edhe vetë kontrolin qëndresën, edhe qëndresës perëndishmërin, perëndishmërin dashurin vlazërore, dhe dashuris vlazërore dashurin. Të gjojeni edhe njerë. Perëndishmërisë dashurin vlazërore, dhe dashuris vlazërore dashurin. Sepse nëse këto gjëra gjende në ju me shumicë, nuk do të lejojnë të bëheni për tacë dhe as të pa fryt në njohjen e Zotit ton Jezus Krisht. Sot unë dua që të luteni për veten tuaj, Perëndi më bëj që të jem e fryqme. Perëndi më bëj që të jem i fryqshëm, e fryqshme.
Refia thot, un lutem tek puna, se thon që nuk do paguajnë atë rog që kanë lidhje si mujore, por un ja kam dorëzuar Jezus Krishtit. O Perëndi, faleminderit Perëndi që motra jon e ka dorëzuar tek ty Zot, edhe vullneti jot është i mirë. Vullneti jot është që ne që jemi bijtë e Perëndis, ti na ke zgjedhur, na ke bekuar, do të na përdorësh dhe ne Perëndi. Lutemi sot që ne Perëndishmërisë do t'i shtojmë dashurim vlazërore dhe dashuris vlazërore, sepse këto gjëra gjenden me ju në shumicë, dhe nuk do lejoni që të bëheni për tacë, dhe as të pa fryt në njohjen e Zotit ton Jezus Krisht, sepse ai nuk i ka këto gjëra, ai që nuk i ka këto gjëra, është i verbër dhe dritë shkurt, sepse haroi pastrimin nga mëkatet e tij të vjetra, sepse kështu begatohesh. Edhe një varg tjetër është që ju i dini këto gjërat, unë thjesht po ja ju kujtoj që ju të forcojni në Zotin, që ju të begatoni, që Perëndia të marrë gjithë lavdërimin dhe nderin. Kështu që, do lutemi për Marion. Perëndi i dashur, vim për para teje Zot, edhe Perëndi të lutem, na lajme gjakun tonë, Zot. Zot, kemi ardhur tek burimi jot, kemi ardhur o Zot tek këmbët e tua, kemi ardhur o Perëndi që dhe të adhurojmë ty, kemi ardhur o Zot që dhe të falenderojmë ty. Perëndi, duam të themi falemderit. Falemderit o Zot për gjitha gjërat, falemderit për familjarët, falemderit për martesat, falemderit për fejesat, falemderit për njohjet, falemderit o Zot për njohjen më madhështore që të kemi njohur ty, Jezus. Falemderit për inkurajimin që ti o Zot na inkurajon, falemderit për dashurin vlazërore, falemderit o Perëndi për Marion, unë lutem Perëndi për punë në emrin e Jezus Krishtit. Unë shfuqizoj çdo lloj nyje të lidhur, çdo lloj gjëje Zot, çdo lloj ushtje, çdo lloj zilie, çdo lloj mangjie, çdo lloj gjëje në emrin e Jezus Krishtit leta humbi efektin edhe çdo prangle të thyet, sepse ti je Perëndia që thyen çdo prang. Ti je Perëndia që thyen çdo prang. Ne Perëndi thyej çdo prang, o Perëndi thyej çdo prang. Zot jepi Marios gëzimin tën Zot. Jepi Marios o Perëndi punë. Ai kërkon punë o Perëndi. Ndaj të përgjërohemi o Perëndi, jepi punë o Perëndi. Sot lutem o Perëndi dhe për motorefien dhe për rrogën. O Perëndi, bëje që ta marrë këtë rrogë dhe 10% që Zot ai do ta premtojë që do ta japi ty Zot. Ndaj të lutem Perëndi, të lutem Perëndi, ndërhyj Zot për motrat dhe vëllezrit në çdo aspekt financiar o Perëndi, kushdo që kërkon punë, kushdo që kërkon ngritje në pozicione të reja, në emrin e Jezus Krishtit Perëndi, ti je ai që do lëvizësh. Perëndi i dashur, në fillim fare Zot, kur ti na ke zgjedhur si foshnja, ne nuk dimi asgjë, edhe të besomin se si fëmijë, të domin si fëmijë Perëndi, shpirtin tënd të shenjtë o Perëndi, të lutem, ti mos e hiq prej neje. Zot, kthena o Zot gëzimin e shpëtimit, mbushi motrat dhe vëllezrit e mi me gëzimin tënd Zot. Kthej o Zot si ata fëmijë të gëzuar që të duan ty edhe nuk intereson asnjë lloj gjëje, po Zot gëzojnë në prezencën tënde. Perëndi i dashur, jepi shërim o Perëndi, lutem për buzhgjora i Alex, për mesin e ti, Zot lutem për gjithë ata që kanë probleme me shpinën, gjithë ata që kanë probleme me qafën, gjithë ata që kanë probleme me nyjet, o Zot, gjithë ata që kanë probleme me gjunjët, në emrin e Jezus Krishtit, shërim total prej teje, të gjithë ata që kanë probleme me shputën e këmbës, në emrin e Jezus Krishtit, unë i sjell tek ty Perëndi, unë i sjell për para fronit tënë, edhe Zot, në fillim fare ti, kur ti na ke zgjedhur, Zot, ne nuk dimin se si të ecmi në ty, Zot. Edhe ti na mësove, jo vetëm të ecim, të vrapojmë, por të fluturojmë në ty, Perëndi. Ti e ktheve dhimbje në gëzim. Ti i ktheve të qarët në gëzim. Ti e ktheve, o Zot, dhimbje në forcë. Ti, Perëndi, na bëre që ne të vallëzojmë me ty. Neve të kërcejmë në ty. Ndaj, Perëndi i dashur, në emrin e Jezus Krishtit, unë shuaj çdo lloj efekti të sëmundjes.
Çdo lloj aktiviteti të shëmundjes në emrin e Jezus Krishtit unë e shuaj totalisht. Çdo lloj shëmundje, çdo lloj lodhje, çdo lloj aktiviteti të dalikut në emrin e Jezus Krishtit unë i them shporu Satana, nuk ke më vend tek faqja jon, nuk ke më vend tek kisha jon, nuk ke më vend tek kisha e Perëndis. Perëndit i thua ku 2 ose 3 lutem, çdo gjë që ti jetë e lidhur në tokë, është e lidhur në qiell. Sot ne jemi më shumë se sa 2. Ne jemi 23, Zot, edhe të kemi dhënë ty, Zot, gjithë pushtetin në jetën tonë, Perëndi, të lutem, vizitoj, Zot, të gjithë dhomat e zemrës sonë, të gjithë dhomat e mendjes sonë, të gjithë, o Perëndi, të gjithë jetën tonë. Perëndi, të lutem, na falo, Perëndi, edhe Zot, mos lejo, Zot, që mendja jonë të dyshojë. A dhe Perëndi shkull çdo lloj frymë dyshuese, edhe Perëndi lutem na i kujto premtimet e tua. Zot, po jetojmë në një botë plot me luftra, po jetojmë në një botë, Zot, plot me dhimbje. O Perëndi, të lutem, po jetojmë në një botë të pasigur, Zot, edhe Zot, ti na ke thënë që mos u shqetësoni. Po Perëndi, për njerëzit është kaq e madhe shqetësimi. Ne, Perëndi, të lutem, na bëj më shumë kohë me ty, Zot, më shumë kohë në lutje, agjërim. Perëndi i dashur, të lutem, mësoj vëllezrit edhe motrat të mia, Zot, se si të agjërojnë, se si të lutem për këtë situatë. Jepi urtësi prej teje, Zot, edhe çdo lloj mendje dyshuese në emrin e Jezus Krishtit të dalë jashtë. Çdo lloj frymë frike, çdo lloj frymë paqartësie në emrin e Jezus Krishtit jashtë. Perëndi i dashur, lutem, o Zot, për fejesa që vim prej teja. Zot, Perëndi i dashur, kushdo, Perëndi, që Zot ti ke folur, ose këdo, Perëndi, që ti po njef, edhe Zot, të lutem, bëje që të jetë prej teja. Nëse është prej teja, Perëndi, jepi vazhdimësi. Nëse jo, Perëndi, të lutem, Perëndi, bekoj zemrat e tyre, jetët e tyre, Zot, edhe Zot ngri nga lavdia në lavdi. Perëndi i dashur, rrugëtimi jon me ty, Zot, ka qenë kaq i bukur. Udhëtimi ynë me ty, Zot, ka qenë kaq i bukur. Ne të lutem, na shto, Perëndi, virtytet që vijnë prej teja. Ashtu si thot fjala jote, Perëndi, ashtu si thot fjala jote, që edhe të njëjtën arsye, duke bërë çdo përpjekje që ne të shtojmë besimin, Perëndi, me shpirtin tënd të shenjtë, ne ftojmë shpirtin tënd të shenjtë, shtoje besimin në ne, shtoje virtytet në ne, shtoje diturinë në ne, shtoje vetë kontrolin në ne, shtroje qëndrueshmërinë në ty, Perëndi, perëndishmërinë, dashurinë vllazërore, sepse, Zot, në këto gjëra ti gjendesh, o Zot, edhe ti je dashuria me shumicë. Zot, ti nuk do të lejosh që ne të bëhemi përtacë, edhe as të pa fryt në njohjen e Zotit ton Jezus Krisht. Perëndi dashur, çdo lloj frymë përtacie, unë e shkul me gjithrojnë dhe i them shporu Satana. Çdo lloj frymë trysnie, presioni që s'kam kohë për atë, s'kam kohë për këtë, dua të shlodhem, dua të bëj këtë në emrin e Jezus Krishtit, çdo lloj frymë egoiste jashtë. Në emrin e Jezus Krishtit, lutem Perëndi për ripërtëritje nga ty, Zot. Zot, lutem ripërtëritje të mendjes son, të forcës son, të zemrës son. Lutem Perëndi që ti je Perëndi, edhe ty të takon, o Zot, çdo pushtet në qiell dhe në tokë. Në emrin tënd Jezus lutemi dhe ti o Shpirti Shenjtë. Amen. Mirëmëngjesi, e dashur shpresa, mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Faleminderit Zotit për ty, o Zot, faleminderit për gjithë administratorët. Zot, unë dua të të falenderoj, Zot, për gjithë administratorët, për shpresën, për Klodianën, për të gjithë, Zot, emër për emër, për Zot, në veçanti të gjithë ata, Zot, që janë duke të ndjekur ty këtë mëngjes, sepse ti i thua që dëshmia juaj do të jetë e madhe, gëzimi juaj do të jetë i madh, forca juaj në Perëndi do të jetë e madhe, në emrin e Jezus Krishtit. Perëndi, faleminderit për vjollcën, faleminderit, Zot, për shërimin të zemrës së saj, të jetës së saj, të trupit të saj. Faleminderit për Klodianën, për Dianën, për Shpresën, për Julietën, për Valentinën, për Efie, për Mirjaldën, për të gjitha, Perëndi. Për të gjithë unë dua të jap një falënderim special, Zot. Faleminderit, o Perëndi, që ata të duan ty.
Ndaj Perëndi të lutem Perëndi, mos bëj që dita e tyre të vazhdoj pa marrë një inkurajim, një prekje prej teje, sepse ti je Perëndia që premton. Edhe kur ti premton, Zot, asnjë lloj gjëje tjetër nuk ka rëndësi. Sepse ti je dhëndri jon, ti je dashuria jon, ti je forca jon, ti je alfa, omega, fillimi, mbarimi. Perëndi dashur, lutem për mbesën e Neslijes dhe për të gjithë fëmijët që janë në qerë dhe në kohë për Zot për herë të parë. Lutem o Perëndi dorën tënde shëruese Zot, të lutem krijoje imunitetin e tyre Zot shumë mirë. Zot çdo virus o Perëndi që i prek fëmijët, fëmijët tanë Zot nuk do t'i preki, se janë të larë me gjakun e Jezus Krishtit, edhe unë marë vajnë e Perëndis dhe bëj kryqin në balin e tyre, në emrin e Jezus Krishtit. Perëndi dashur, lutem për të gjithë nipat dhe mbesat. Perëndi dashur për të gjithë fëmijët që janë te kisha jote, Perëndi, dërgoje dorën tënde shëruese, dërgoje dorën tënde Zot të ambientimit në ambiente të reja, Perëndi. I jepi ti o Perëndi mençuri, urtësi, mendjeve të prindërve të tyre. Zot, falënderi për prindrit. Ne nuk i kemi zgjedhur, por ti i ke zgjedhur, Perëndi. Ti i ke zgjedhur, ndaj ty të shoh lavdia dhe nderi. Ti mbaj, Zot, në dorë, prindrit tanë, jetët e tyre, laj me gjakun tënë dhe ripërtëri në ripërtëritjen tënde. Në emrin tënë, Jezus, lutem dhe ti o Shpirti Shenjtë. Amen. Sepse ai që nuk i ka këto gjëra, thot 2 Pjetrit 1, është i verbër dhe dritë shkurt. Në emrin e Jezus Krishtit, Perëndi, të lutem, çdo njeri që është i verbër, qoftë fizikisht edhe shpirtërisht, hapja dritën tënde, Zot, hapi të parit në ty, Perëndi. Edhe Zot na pastron nga mëkatet tona, Zot, nga ato mëkatet të vjetra dhe mëkatet të reja, në emrin e Jezus Krishtit. Prandaj vëllezër, përpiquni gjithnjë e më shumë të përforconi thirrjen dhe zgjidhjen tuaj, sepse duke bërë këto gjëra, nuk do të pengoheni kur. Në emrin e Jezus Krishtit, çdo gur pengese, çdo nyje e lidhur, çdo njeri që lutet kundër vullnetit tënd Perëndi, në emrin e Jezus Krishtit, unë paralizoj çdo lloj plante të ligut, edhe Zot t'i thua në fjalën tënde. Edhe ky është premtimi, Zot, haleluja, ky është premtimi që ti na fole sot, Zot. Nuk do të pengoheni kur, prandaj vëllezër, përpiquni gjithnjë edhe më shumë, të profet të përforconi thirrjen dhe zgjidhjen tuaj. Kush është zgjidhja juaj? Kush është përforcimi juaj? Sepse duke bërë këto gjëra, nuk do të pengoheni kur. Sepse kështu, begateshi do të hapet hyrja në mbretërinë e amshuar të Zotit dhe shpëtimtarit ton, Jezus Krisht. Prandaj, nuk do të lë pas dore, do t'ja ju kujtoj vazhdimisht këto gjëra, ndonë se ju i dini dhe ju jeni të patundur në këto të vërteta. Unë e di që ju vë i dini, unë e di, por nuk do t'i lë pas dore, nuk do t'i lë pas dore, do t'ja ju kujtoj vazhdimisht këto gjëra. Ndonë se ju i dini dhe jeni të patundur në këto të vërteta. Por unë mendoj se është e drejt, për derisa jam në këtë tent t'ju mbaj zgjuar, duke ju ausjel ndërmën dhe duke ditur se së shpejti nuk do të lek të tendën time si kur se më tregoj Zoti ynë Jezus Krisht. Perëndia t'ju mbushi plot me dashurin e Perëndis, edhe unë gjithmonë ju them ju dua. Edhe ka shumë njerëz në fakt, një ditë takova një grua, lavdia e qoftë Zotit, që ishte ndjekse e faqeson, po asnjëherë nuk e kisha lexuar një koment të saj. Edhe tha, ti je Genta? Po, i thashon, lavdia e qoftë Zotit, Zoti të shoh nderi dhe lavdia, Perëndi faleminderit. Perëndi, neve thjesht jemi kanali, por gjithë lavdia dhe nderi është e jotja. Edhe tha, ua, tha, vërtet, tha, kisha kaq shumë dëshirë të takonja. Ta lavdi Zotit që takova, edhe unë thash në vetën time, thash Perëndi, ajo nuk më ka takuar mua, por të ka takuar ty, ndaj të lutem, bëj mrekullira në jetën e saj, në emrin e Jezus Krishtit. Unë lutem që mrekullitë e saj do t'jenë përgjigjja e lutjeve të mia, e unë lutem që Perëndia do t'ju përdori kaq shumë fuqishëm, sa ju do thoni, hej, u lutem, lavdia i qoftë Zotit, që
Lavdia qof Zotit që Mario ka filluar punë. Hej, u lutëm, lavdia qof Zotit për një fejes të bekuar. Hej, u lutëm, lavdia qof Zotit që djemët e prenës u martuan. Hej, u lutëm, lavdia qof Zotit që mbesa e neslijes u qetësua dhe u përshtat në qerdhe. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Edhe unë nuk lodhem as një herë duke ju thënë ju dua, sepse vërtet ju dua me dashurinë e Perëndis. Ju dua me dashurinë e Perëndis. Edhe nuk ka gjë më të bukur se sa ta fillosh mëngjesin duke thënë Perëndit të dua. Perëndi më mbush me dashurinë tënde dhe më zbras nga egoizmi im, më zbras nga rehatia ime. Në emrin e Jezus Krishtit, mua. Ju dua shumë, një ditë të bekuar, plot me prezencën e Perëndis, ashtu siç e keni filluar. Perëndia t'ju lajë me gjakun e Jezus Krishtit, gjaku i Krishtit mburoj rreth jush. Me siguri, pasuri dhe mirësi do t'na shoqërojnë gjatë gjithë ditëve të jetës sonë. Dhe ne do të banojmë në shtëpinë e Zotit ditë të gjata. Mua! Amen!